ألف لام ميم صاد. Sot do të mësojmë shkronjën Ta-ën. Kjo shkronjë nuk gjendet në alfabetin tonë dhe është nga shkronjat e rënda. Vend artikulimi saj bëhet me përputhjen e majës së gjuhës me pjesën e epërme të qiezës e të dhëmbëve të përparme. Format e shkronjës Ta-ën janë: kur është vetëm ka këtë formë, kur është në fillim ka këtë formë, kur është në mes ka këtë formë dhe kur është në fund ka këtë formë. Pra, shkronja Ta-ën lidhet edhe me shkronjën para edhe me shkronjën pas. Ndërsa shqiptimi i saj me vokale bëhet në këtë mënyrë: ta, pu, të.